Specialistët e seksionit për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në drejtorinë vendore të policisë së Lezhës në bashkëpunim me shërbimet e policisë rrugore dhe forcën e posaçme Shqiponia në vim të punës për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale të kontrabandës me mallra të ndryshme, bazuar dhe në informacionet e marra në rrugë operative, organizuan dhe finalizuan operacionin policor të koduar online dhe si rezultatit të cilit u arrestuan shtetasit me inicialet AD 35 vjeç banues në Kukës, pasi në vendin e quajtur Skuraj, gjatë kontrollit të ushtruar në automjetin e tij tip furgon që drejtonte, janë gjetur dhe sekuestruar mallra dhe artikuj të ndryshëm ushqimor dhe industrial me vlerë totale rreth 1 milion lekë të rinj, për të cilat shtetasi AD nuk ishte i pajisur me faturë tatimore. Po ashtu arrestua dhe shtetasi me inicialet AK, 38 vjeç banues në Kukës, pasi në aksin rrugor Milot Rëshen, gjatë kontrollit të ushtruar në automjetin tip furgon që drejton të kështetas, janë gjetur dhe sekuestruar mallra dhe artikuj të ndryshëm ndërtimi dhe duralumini me vlerë totale rreth 250.000 lekë të rinj, për të cila 38 vjeçari nuk ishte i pajisur me faturë tatimore. Nga veprimet hetimore rezulton se këta shtetas tentonin të transportonin mallrat e kontrabanduara me qëllim tregtimin e tyre online. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprat penale, kontraband me mallra të tjera, fshehje të ardhurave dhe mospagimi taksave dhe tatimeve.